Siç e shihni, ka pasur zhvillime pasdite e sotme. Këshilli I lartë gjyqësor ka marrë vendim. Ardian Dvorani nuk do të jetë më antar I gjykatës së lartë, dhe jo vetëm kaq, nuk do të jetë më as për shkak të këtij pozicioni, as kryetar I këshillit të lartë të këshillit të emrimeve. Çfarë ka ndodhur? Ky vendim 6-4 duket se është marrë pasi një ditë, pasi dhe Obdat dhe Uralios shprehën mendimin e tyre se do të ishte kolegjia që do ta marrë vendimin tashmë institucioni I ri dal nga reforma e drejtësisë dhe ka dal me një vendim të nesërmen e shprehjes opinionit nga ndërkombëtar të cilët ju kërkua të jepni një opinion në lidhje me këtë çështje delikate pasi në fakt ka qenë presidenti I Republikës Ilir Meta I cili ka kërkuar gjatë muajve të fundit në një përplasje të ashpër të fortë ndaj kreut të KD-s Dvorani duke akuzuar atë për njanshmëri dhe partitizëm në vendimet që ka marrë kamikaz partiak që ka vepruar në mënyrë mafioze dhe të paligjshme është e shprehur Meta. Nuk kemi ende një reagim të zyrës së presidencës nga momenti kur është dhënë vendimi I gjykatës I këshillit të lartë gjyqësor, I cili në fakt ka nisur mbledhjen që rreth orës 13 ditës së sotme dhe ka dalë pak më herët me vendimin përfundimtar. Çfarë tjetër I është krijuar tashmë Dvoranit është se ai mund të ketë të drejtën të kërkojë të jetë antar I gjykatës së apelit. Për Euronews Albania në momentet e para pasi doli vendimi Ardian Dvorani reagoi dhe tha se ky vendim është juridikisht një gafë e paimagjinueshme. Duhet të shoh se çfarë do të katranosi në arsyetim. Kanë qenë dy materiale prej 40 faqesh, nuk I kanë lexuar, nuk kanë dëshirë ose janë penguar t'i lexojnë, thot Dvorani. Në reagimin e menjëhershëm pas vendimit për largimin e tij nga qëndrimi ende në gjykatën e lartë pavarësisht se I kishte përfunduar mandati vite më parë, gjithashtu hedh edhe një shigjet thumbuese Dvorani në reagimin për Euronews Albania se reforma e drejtësisë ka ende një rrugë të gjatë për të provuar qëllimin e mirë të saj.